A dul vllo është, a është hala atë? Dol. Okej, Rike. E, që no është. Del lumë me të kënaqet. A shën lumë PlayStation e kanë. S'rrijet mrena djali i ri, qa me lyp mrena? Ajtë Xhemile, sa s'kum shkretu në i sen përshëndes se shumë, se s'di që të pas ka gjetë kështu. Shihmi tjera herë. Ej, tëng. Qëre be kja shtriga ku ma qënë kamerën, dreshi, zonë, kjo bashkëpunon me ato garant. Gjikisen. Qela, qa bone ti bro? Hitë sa valla bro, shë me vjetra. Katastrofë, maru. Çfarë më u konë të ma kojt nonën në nona? Pse? A, unë kanë zonë pronë të full me një farë tronë si unë ka prish. Me trans? Po, të me nune që është, pa aja farë shtrigë u dëke, se s'po më me full vllaj se pa lidhje, po na i nëzën e kosha dresh. Ja, po s'ka kush me na ingjëzu, hej, mos ingjëzoni njerëz, mos ingjëzoni. Ja, çfarë? Se besoj se s'po ma qat live një farë dreshi, rrin një farë dreshi këtu, po s'te ka kash tash. Na s'besoj që jem. Ja, një farë dreshi, hin ka jashtë, se është me katër sy. Ty bistik forcë drejta dhe kohë shumë kohë maj. Ja. Po e ves, të ozë, e ves. Jo, bre, po, pa lidhje, jam unë zonë, që të i thonë dhe fjallë pa lidhje. Nëse faktikisht unë jo, po, qaj farë transja, translation, as që më thonë, a qika, ty për të dia, a ke qika djallë. Shumë janë bo që tash, po tu të njerës edhe me një live, se po menon që shqip për shpesh, po, shpesh po të dëshoj edhe në plot tjerë kur po ishte. Edhe në dyshaj në ty e lap. Për e me? Ai gore jam. Pa shallo, ta nolë kamerën me ta bo blokë i shtrig. Ai gore jam të bo, mos me na për një najtë tash. Qa kime dyshun mu këshërë i rasta vëllo, 4 orë, Jo, lapi shumë i bukur. Edhe pse jedej në gjithë sherit, ku punon njën. E kanë derin ku jetë e jam. Shumë më pëlqen lap. Kush të pëlqen? Te. Ej, ja Allah, që shtu mos më thuj më në live, se po më vjen mërzi. Se tani po dalim video dhe sa në s'pi vjen mirë në unë, po dhe pse po fol me qikat internetit. Po nona dhe të kon krenare farë qike e dën djalin e vet. Jo, shumë krenare bile. Falënderes njerëz për që më shtëpi challenge-in. Ora, oni gëtë ato ora ta o krenare për me dashur në djalin e saj në. Që e farë qike. Krenare djalin e saj? O e ti, se qa po do këtë djali soj? Shumë i mirë. Po do, o jetë. Holla këtë jetë, ja. Pesha gorë në se bëllë jeti. Fekret, faleminderit, respekte. Faleminderit. Gëmoko, faleminderit. Për këto fjallë, që më kënaqem me këto fjallë, vallai, pos me koni djali miqës të në ditën, ai që fshëja bën rrafsh njerëzve. Faleminderit për këto fjallë. Orhani godet me ka bëj zemën përsëri. Njerëz mos ma leni me up se në fund po gjykon KK. Jo, valla, unë e vesh një tre i kom shtë, s'kam shumë. Një farë Orhani të Po, këka i qartë tere dhe pesa, tjerë, ja, dolera, ja. Jo marrë këka e gzimi këtu. E pse po më i këpi live-it ka njerë, o lap? Në rrjetë, unë ka dalë kja fati që se kum pagu, hala se kum pagu, edhe po më bën. Po të ba rrjeti mirë. Atë kalzej diçka vesh mos i kalzej kërkujna. Çka? Kum thirra qikën në telefon. Ato të artmëshën. Thashën. Ëh. Edhe thash kur pja u vej thash thash kështu be thash atë thash emrin nga Binet Kosumi thash hala s'e kum pagu veç thash çdo ditë e paguj. Po voni ajtë për së një tha se të pagu me ki kejt thash të muj. Thash ue. Jo, la. Bon ta kum Pasha pagu. Allahin. Oni kum thanë paguj Alabit. E, ti? Po. Po ta o zanë, po ma mund me se ja garanti ja ra njona për i qëtymin. Të më ke bo femna. Mos më shit se xhelozoj unë. Ja, mos xhelozoj, mos xhelozoj lush, se Marrë ti shikon, Qëre, marrë ti shikon xhelozia me e Xhemilën, prish e kënina i kishte kufin, thonë jo, jetën po.